Mirë të nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi këtë fillim javë në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky Imazhi. Ka shumë zhvillime politike sot që ka ndodhur në Kosovë, është vendimi i fundit i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa që ka urdhëruar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të heqë nga rezultatet përfundimtare votat e ardhura nga Serbia, sepse i konsideron të jashtëligjshme në formën siç kanë ardhur, po ashtu ka urdhëruar edhe rinumrimin e rreth 1500 vetëvotimeve, që në total i bie që do të ketë rinumrim 100% të gjitha votave, sepse një pjesë e madhe e tyre janë rinumruar në periudhën e mëhershme. Me këtë rezultat i bie që Nisma më shumë gjas të kaloj pragun zgjedhor, të paktën deklarimet zyrtare të Nismës janë që ata tashmë janë pjesë e pragut zgjedhor. Do të flasim për këtë, por edhe për idenë e një mini Schengeni ballkanik për takimin e djeshëm në mes të Ramës, Vučićit dhe Zaevit. Në studio për të biseduar për këto tema kam profesor Nejmedin Spaju, mirë se erdhi. Mirë se gjeti. Dhe kolegun Lavdim Amiti nga Front Online, mirë se erdhi Lavdim. Mirë se gjeti. Do ta nis me ju Lavdim këtë bisedë me që e marr kohë gjatë me zgjedhjet dhe kaluan mbi një muaj e ca prej kur votuan dhe tash kemi një vendim të ri që na kthen goxha prapa në proces rinumrim total të votave dhe anulim të votave nga Serbia. Po, realisht janë një muaj e një javë që kanë kaluar nga zgjedhjet e 6 tetorit, ndërsa ende nuk është përmbyllur ky proces. Tashmë kemi një afat shtesë që do të shkojnë pasi që 75% e vendvotimeve do të rinumërohen dhe kjo do të merr me shumë gjatë kohë, ndërsa është edhe vendimi i fundit i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për anulimin e 3000 votave nga Serbia, cilat praktikisht ja mundsojnë edhe hyrjen në kuvend Nismës për Kosovën me 6 deputet të ri dhe ka disa ndryshime pasi që më herët është thonë se lëvizja vetëvendosja dhe LDK-ja vetë mund ta formojnë qeverinë e re, ndërsa tashmë është e pamundur pa përfshirjen e Nismës apo komuniteteve jo serbe. Po, sepse i bie që nëse konfirmohet që Nisma e kalon pragun, nga 2 deputet do t'i marrë lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s, një deputet PDK-s dhe një deputet AK-s. Nga 32 deputet sa ka pasur më herët lëvizja vetëvendosje do të bjerë në 30, lidhja demokratike nga 29-27, bashkërisht do t'i kenë 57 deputet. 25 do t'i ketë PDK-ja? Ndoshta tashme një që hekën 24 do t'i ketë LDK-ja dhe 13 do t'i ketë AK-ja. Do me thonë Nisma është e domosdoshme nëse dëshirojnë këto 3 parti shqiptare të kenë koalicion, ose nga komunitetet jo serbe nga bosnjak nëse dëshirojnë mund t'i përfshin koalicionin e ri qeverisë. S'po përfundon kjo saga zgjedhore, zoti Spaju? Po, kjo është një pjesë e një pasqyrë të përgjithshme që na kemi shumë burokraci edhe shumë jo logjik në funksionimin e institucioneve. Ky vendim që është marrë tani, nga PSAP ka mujtë më marrë në fillim dhe mësë më hargju kohë më nëmru ato vota me ato maska, me ato... Ata kanë mujtë në fillim, momentin që në ardhë votat, me marrë vendimin më nëmru a mësë më nëmru ato vota. Më llogarit apo mësë më llogarit. Kjo është... Të duhet kishtë ankesë në mënyrë që të merrte vendim PSAP-i? Po, tani... Proceduralisht kështu funksionon, po nëse KQZ-ja do të kishte drejt merrte vendim, është çështje tjetër. KQZ ka mund të marrë nëse këtë vendim, sigurisht, po edhe kanë mund të me drejtu të BZAP-i edhe parti tjera, edhe që në momentin dëmon që është thënë se në mënyrën se si jenë futur ato vota. E dyta, do të ishte mirë që herë tjera, votat për kandidatë e partive të mos numërohen në qendër votimit, por në qendër numërimit. Domethënë që të mos bëhet punë dyfisht, që kjo t'jepen vetëm rezultatet për raportin mes partive dhe kjo pastaj në qendër e numërimit të bëhet llogaritja e votave të kandidatëve. Do të shkurtonte punë sigurisht. Dhe janë edhe çështje tjera të cilat sigurisht e rëndojnë të bürokracinë, por është pa pranueshme që në Rusi, për shembull, rezultatet të dalin brenda ditës, në Turqi, 80 milion banor të dalin brenda ditës, ndërsa do të pritet një muaj e një javë që të jepen rezultatet, prapë në akoma kem, ndoshta duhet mendohet në vendim në votim elektronik,
Tani janë kushtet që Kosova nuk është që varfër sa më Kemi një situatë gozet komplikuar. Pas vendimit fundit përzapit tash është topi te gjykata supreme, mirë po me gjase dhe ajo nuk ndryshon diçka pasi që nuk pritet me pas ndonjë ankesë nga lista serbe, sepse praktikisht me këto 3.000 vota thuhet se nuk do të rrezikohet asnjë mandat. Prandaj me këto ja mundsojnë hyrjen në kuvend Nismës për Kosovën dhe nuk e dëmtojnë realisht listën serbe. Se dëmtojnë, por kjo që e fusin Nismën në kuvend, në fakt, votat që ka marrë, sepse jo vendimi, votat që ka marrë, do të ndryshoj shumë edhe kalkulimet për qeverinë e ardhshme. Mbase mund ndryshoj shumë edhe kalkulimet e atyre që janë bërë deputet me rezultatin përfundimtar që ka shpallur KQZ. Realisht kalkulimet mund ndryshojnë për shkak se vetëm lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës nuk mund ta formojnë qeverinë dhe në anën tjetër gjatë procesit të rinumërimit mund të ketë ndryshim të votave të kandidatëve për deputet, dikush që ka festuar më herët fitoren tash mund të zhgënjehet me rinumërim ose dikush mund të gëzohet pasi që mund të bëhet pjesë e kuvendit të ri, legislaturës shtatë. Po. Këto ndryshime. Nuk di, procesi i së dielës së 6 shtatorit nuk mund të themi se ka qenë keq. Po vjen në shprehje çfarë kishte thënë zonja Daka një javë pas përfundimit të zgjedhjeve se komisionerët me urdhra politik janë ata që e kanë lënduar procesin. Vërtet, jo, është edhe ignorancë, që nuk duhet harrohen. Domethënë, janë edhe komisionerët e patrajnuar që nuk kanë ditë të bëjnë llogaritje. Ata kanë mund të vjedhin votat, por një hajnë zgjuar a i din edhe ta pëmdoj të pak të numrat i kishë për 7, nëse veç ka po këta, po në shumë kletë votime ka pasur mos dakordohen të numrave. Kështu që ajo automatikisht ka shku në rinumërim para kësaj radhe që bjen gati 1/3 e kutive. Kështu që 1/3 e kutive, domethënë nuk kanë pas numrat është një diçka e çuditshme këtu, po them situatë komplekse, sepse atëherë i bën që me vendimin e PZAP-s i bën që QNR-ja nuk e ka kryer punën mirë në auditimin e kutive të votimit. Po nuk e ka kryer punën si duhet dhe po e mirë është se tash s'po flasim për zgjatjen e këtij procesi, mirë po tash do ta kemi një proces sakt, sepse 100% vota do të rinumërohen dhe të gjithë do t'i marrin ato vota sa i kanë pasur edhe në kutije, jo sa i kanë shkruajtur komisionerët e ndryshëm. Pa, mirë, do ta shohim, po me Nismën në kuvend, Zoti Spahiu, me ato parafrime që kanë LDK dhe vetëvendosje për formimin e qeverisë së reja, mund të komplikohet situata tash, sepse pa Nismën vështirë që mund ta bëjnë qeverinë. Në këtë rast forcohet edhe ashtu pozicioni i LDK-s në pazarin që ka me vetëvendosjen. Vetë faktin që prandaj në këtë ka llogaritë edhe Isa Mustafa kur thoshte se na i kemi punë të mirë me Nismën e tjerë. Kjo për Albin Kurtin ka qenë më lehtë, më pastër që të bëj vetëm me LDK-n edhe të vazhdoj të tjetë tash me Nismën i komplikohet puna edhe sepse në fakt në numra nuk po ndryshon asgjë. Edhe me numra. Pse e forcon pozicionin e LDK-s? Pse? Po sepse ndryshe është kur janë 2 aktorë, ndryshe 3 aktorë në lojë. Në këtë rast nëse Fatmi Lima i ka punë më mirë me Isa Mustafën, ose Isa Mustafa më mirë punë me Fatmi Lima se sa që i ka Albin Kurti, atëherë sigurisht që kjo e forcon LDK-n, e forcon pozicionin e tij. Vetëm nëse vendos Albin Kurti që varet nga votat e këtyre minoriteteve jo serbe, atëherë të mos ta marrë Nismën në qeveri, kjo prap edhe këtu e komplikon pazarin rreth numrit të ministrive, zëvendës ministrave tjera, që gjithsesi për të është një jo vetëm që po humb 2 deputet më pak, por edhe pi komplikohet puna në pazaret politike. I bie që duhet të rikthehen edhe një herë bisedimeve dhe pjesë e tyre tjetër dhe Nisma për gjithë konceptin qeverisës që e kanë dhe për gjithë çfarë kanë menduar që të bëjnë. Po pajtona me Nexhin se kemi pa ditëve të fundit për plasjen distancë ndërmjet Nismës dhe lëvizjes vetëvendosje, akuzat ndërsjellta. Zyrtarët e Nismës deklaronin se vetëvendosja më shumë po i gëzohet mbetjes jashtë kuvend se sa fuqizimit listës serbe dhe tradicionalisht kanë pas raporte të mira Isa Mustafa me Fatmi Lima i kanë ruajtur raporte dhe tashmë është ndryshe pak se qeveria do të jetë më e vogël, do të ketë vetëm 12 ministri
dhe nëse futët edhe Nisma dhe minoritetet, atëherë dy partive kryesore po i meten ma pak hise se sa që i kanë pas një qeveri me 21 ministra. Ma herë nuk ka qenë problem qeverinë Haradinaj edhe Nisma dhe AKR-s me anda 4 ministri, sa është tash për shkak se 4 ministri nuk do t'i mbeten as partive të mëdhaja. Edhe një diçka, tash me rastin e rinumërimit ka gjas që futet Petrovici në parlament. Nëse pretendimet e tij për vjedhje votash tash dëshmohen, atëherë në rast se kjo natyrisht i lehtëson punën Albin Kurtën, sepse s'ka nevojë me pështjell asnjë gjë me lista srpskën, sepse automatikisht nëse ai futet në parlament mund ta merr Petrovicin dhe në qeveri mund ta emërojë dikën që Petrovici e propozon. Por kjo vështirë është që mund të futet ai, sepse edhe pa rezultatin pa vota të ardhur nga Serbia, në rezultatin që ishte shpallur, të gjitha 10 mandatet e kishte fituar lista serbe. Po, aty nuk dihet se sa vota janë të vjedhura në mesin e këtyre votave që do të rinumërohen. Tash nuk e dim, apo paragjykojmë. Megjithatë, ne gjatën qoftë se futet Petrovici në kuvend Kosovës, do të jetë i detyruar Albin Kurti mi aloni vend, për shkak se patëm edhe porosi nga Palmeri. Lista serbe do duhet të jetë Palmeri kushtetues përfaqësues të atyre që kanë fituar zgjedhjet. Ndoshta do të krijojmë një precedent për ajo, pasi që situata e ngjashme mund të na paraqitet në Maqedoni me Po, do të jemi të kujdesshëm. Do të jemi të kujdesshëm. Kushtetuta nuk do me thonë me pas koalicion, mirë po një ministri. Ajo është tjetër gjë, domethënë kur është një çështje politike se ka përzgjedh, tjetër gjë kur e detyron kushtetuta. Ta të listës srpske thonë që na jemi përkujdesur që të mos ketë asnjë deputet tjetër për të thirrur në nenën e kushtetues, i cili thotë që në rast se domethënë në rast se propozohet dikush jashtë parlamenti për ministër, atëherë duhet të turrohet ai të merr miratimin e shumicës se atyre deputetëve që përfaqësojnë komunitetin. Po në këtë rast nëse Petrovici duhet të jetë në parlament, kjo më nuk vlen. Domethënë vetë atëherë mbetet në Albin Kurti nëse edhe në LDK natyrisht, nëse për partner do të marrin Petrovicin në policën srpske. Dhe kështu që ati në këtë drejtim, nëse futet Petrovici, atëri i lehtësohet puna dhe thjesht mund të veprojmë. Unë mendoj se listën serbe do duhet ja ndonin në ministri, por jo të bënin marrëveshje koalicioni, ndërsa me Petrovicin mund të ketë edhe marrëveshje koalicioni, për shkak se përfaqësojnë shumicën e serbëve në kuvend. Po nëse nuk ka rëndësi, nëse kushtetuta nuk e thotë, nëse rasti janë 9 deputet lista srpske dhe një i Petrovici, atëherë kushtetuta nuk e obligon domethënë që me marrë nga lista serbe. Kështu që kjo atëherë mbetet në vullnetin e mirë, vetëm kthehemi edhe një çështje. Nisma në këtë vend me këta numra që tashmë janë, sepse përflitet që këtë javë mund të kishte në nënshkrim të marrëveshjes mes lëvizjes vendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës për bashkëqeverisje. Me Nismën tash, sa do të jetë më vështirë që të formohet qeveria dhe çfarë mund të kërkojë Nisma nga vetëvendosjet e LDK-ja? Nisma normalisht do ta ketë hisën e vet në qeveritë Kosovës nëse arrin marrëveshje koalicioni, 3 partitë kryesore, për shkak se i ka dhe 6 deputet në kuvend, nuk besoj se do të ketë shumë komplikim përpos asaj që do ta merr hisën e vet, për shkak se edhe Nisma vazhdimisht ka thonë se nuk kena të interesuar për një koalicion me Partinë Demokratike ose tjerat. Tashmë janë 2 partnerët maj që kanë zhvillu bisedime për një marrëveshje të re për qeverinë e Kosovës dhe asaj me gjos do t'i bashkangjitet Nisma për Kosovën. Nuk do të ketë më vështirë përpos se do t'i takoj një hisë më vogël në qeveri. Dhe i kishte thënë qysh në fillim që pasi që përfundojnë zgjedhjet, Nisma do të jetë pjesë e qeverisë. Po, nëse vendoset atëherë pakten një se minimumi 1 ministër, maksimumi 2 ministra, kështu që kjo nuk besoj që Nisma do të futet vetëm me të zonë me një zëvendës ministrë ose me diçka në qeveri. Do të ketë zhvillime interesante, vetëm sa për ta përmbyllur këtë temë, se do të flasim për tema të tjera. Zëdhënësi KQZ, zoti Valmir Lezi, ka thënë se KQZ është e obliguar që të veprojë në bazë vendimit të PZAP-s, por është duke pritur afatin kohor. Nëse ka ankesa brenda 24 orësh dhe nëse nuk ka ankesa, pastaj do të procedojnë me rinumërimin e rreth 1500 vetvotime, më falni, që në qoftë se i bëjmë bashkë edhe ato që janë rinumëruar, e bjen 100% të rinumërimit të votave. Do të flasim për idenë për mini Schengenin ballkanik, një takim dje që është mbajtur mes kryeministrit Rama,
presidentit të Serbisë Vučić dhe kryeministit të Maqedonisë Veriore Zaev. Është temë për shefin tuaj, zoti Lexhi. Jo. Sepse dhe është një temë që po shkakton goxha shumë debate dhe polemikat mëdha. Dikush u tha që po na kthen në Jugosllavinë e dikurshme, të tjerët po thonë që po bëhet një diçka për ta lehtësuar më shumë çështjen e lëvizjes së lirë në Ballkan. Çfarë jeni duke parë? Në fakt tash po bëhet fjalë për një iniciativë politike, sepse idenë për Schengenin ballkanik e kam thënë unë që 11 vite më parë. Më 5 janar të vitit 2009 në Top Channel, ku kam qenë musafir bashkë me Albin Kurtin dhe me të ndjerën Yunus Musliun, e kam trajtuar këtë temë që Kosova, Serbia, Kosova, Maqedonia, Shqipëria, Malizi duhet të krijojnë një Schengen ballkanik për ta bërë si kundërpesh Serbisë. Por në fakt askush nuk lëvizja as nga leadershipi i Kosovës, as nga i Shqipërisë që ta bënte këtë iniciativë të vetën, por të ide e bërë iniciativë presidenti Vučić dhe për fatin e Kosovës, për fatin e keq të Kosovës, mendoj që iniciativa e tij ka të bëjë jo më shumë se sa për ta izoluar Kosovën. Dhe kjo se si po përgjigjen leadershipi kosovar, po shkon pikërisht për shtati atë çfarë po dëshiron Vučić. Ai po dëshiron që Kosovën ta lejë manash, sepse ideja si ide është një ide e mirë, e pranueshme për integrimet evropiane, për perëndimin, dhe duke i grarë këso ideje, dhe duke i gjetur partner të paktën Shqipërinë dhe Maqedoninë, e pak më pak edhe Bosnjë Hercegovinë dhe Malinezi, Kosova ngelet tërësisht jashtë. Dhe si duket, politikanët tonë, liderët tonë politik akoma kanë qëndrim infantil, qëndrim prej foshnje në politikën ndërkombëtare, pasi që ata harrojnë se nuk sillet bota rreth Kosovës. Nëse ne tani kemi miq Malinezi, Shqipërinë e Maqedoninë, mund të ndodhë që me këso iniciativa Serbia të na i marrë miq dhe të na lejë neve të vetmuar. Prandaj do duhet që në samitin e Durrësit Kosova të marrë pjesë, që këtu ku shihen flamujt kombëtar të 5 kombëve, të shihet flamuri kombëtar i Kosovës, të jetë prezent aty dhe që të marrë pjesë në këto Kosova të jetë brenda Troezës dhe jo jashtë Troezës. Unë do të merrja një shembull. Mirë, ju po thoni që do duhet, po kjo po quhet projekti dëmshëm për Kosovën, zëri Spaju. Nuk është që po i sjell lavërdi Kosovës. Po projekti dëmshëm nëse Kosova ngelet jashtë, nëse Kosova është brenda, atëherë Kosova duhet ta bëjë lojën e vet brenda. Ju po thoni sikur po këtu ka një paradoks brenda gjatë kësaj. Ata marr një shembull, po më çfarë. Kjo është sikur një mashtrues thotë, hajde shkojmë u fal në xhami, edhe ti me fillu me thonë poshtë xhamia, poshtë perëndia, se që ky mashtruesi po do më shku në xhami. Po ti shkon në xhami edhe ruaj mos po ti vjedh pucët ai mashtruesi që po do marrë aty në xhami me ty. Në këtë rast, ideja e Schengenit ballkanik nuk është ide e keqe, por është e qartë se ne është dashur shumë kjo iniciativë tjetë e jona. Në një Schengen të tillë, ndoshta sigurisht që Serbia mund të dominojë për shkak se është fuqia më e madhe ekonomike, ushtarake, diplomatike e tjerë e rajonit. Por nëse Zaev ka pranuar që të shkojnë në këtë, nëse Edi Rama ka pranuar të shkojnë në këtë takim, nëse në një nivel më të ulët Malizi dhe Bosnja e Hercegovina po ashtu, atëherë çfarë do bëjmë ne? Ne do ngelemi jashtë, a do të thotë kënë që se Kosova e kundërshton që ky Schengen ballkanik të mos krijohet? Jo, ky mund të krijohet dhe mund ta izoloj Kosovën. Nesër pas nesër ju mund të thoni Serbia mund të heqë qytetarët me letër njoftimit të Kosovës nuk mund të lëvizin në Serbi, edhe këtë nesër as në Maqedonia, as në Malizi mos mund të lëvizësh, as ndoshta as edhe në Shqipëri. Vetëm një efekti i parë i gjithë kësaj çfarë
është shihet Edi Rama duke u përqafuar me Vučićin, edhe Edi Rama duke u përlar me Isa Mustafën, me Ramush Haradinajn, me kanë tjetër, me Hashim Thaqin, çfarë flet kjo? Kjo flet që Serbia po na i merr miq ton, jo vetëm miq ton, siç Maqedonia, Molezi, po edhe vëllezërit ton po na i merr Serbia. E na po ngelim Kosova e njëroj totalisht dhe e quajti si projekte dështuar dhe në dëm të Kosovës, çfarë thot? Po, unë mendoj që ky mini Schengeni ma shumë do ta dëmtoj Kosovën se sa që përfiton Kosova nga ky mini Schengen. Për shkak se bëhet fjalë për përfitim, se më fal, se janë një listë arsyeve që përmend, domethënë nuk mund të ketë një bashkëpunim vërtet rajonal derisa qytetarët e Kosovës nuk mund të udhtojnë ndershëm Bosnjë dhe Hercegovinë, apo kanë frikë të udhtojnë nëpër Serbi. E para, është bashkëpunimi rajonal shpesh edhe i fshin ndër tepit që thonë mosmarrëveshjet bilaterale me Serbinë që ekzistojnë mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova është i vetmi shtet pas një seli të organizatave rajonale. E dyta, Kosova ka një ekonomi të vogël e cila kryesisht mbështetet në import. Nuk ka ndonjë performancë mirë tregtare në rajon ose me BN dhe kryesisht furnizohet nga eksportet e Serbisë, ndaj zgjerimi i mëtejshëm i tregtisë do ta dëmtonte ekonominë lokale. Kosova shumë larg vende fqinje në procesin antarësimit në BE dhe janë disa arsye që nga ky proces Kosova del më shumë humse se sa që është fituese, prandaj edhe është braktisur dhe insistimi i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama se Kosova po vetë përjashtohet, besoj që ai pemer barrën e Kosovës pa pasur nevojë, pa u konsultuar me liderët kosovar. Spaji? Shikoni, nuk bëhet fjalë këtu çfarë fiton Kosova, s'fiton kurrë. Po Kosova mund të hub. Kosova është, domthonë, para një rreziku. Nëse i njëron, ne bie që e para aktit kryer? Jo, na tash Serbia na ka vënë para aktit kryer, edhe ne tash kemi mundësinë ose të futemi në trojezës, të rrim jashtë trojezës. Në të dyja rastet jemi ne vetëm duhet të zgjedhim cila është e keqja më vogël, më e madhe. E keqja më e madhe është që ne ta injorojmë, ta refuzojmë, edhe ata ta kryejnë punën e vete pa neve, ose që të marrim pjesë edhe që të mbrojmë interesin tonë aty. Kjo është... Ose si mund të përfaqësoheshim djenë në orë, derisa sot, për shembull, ministri jashtëm i Serbisë e paraqet një çnjohje të re të Republikës Kosovë. Po mirë, ajo pa i pikërisht atë. Derisa ka tendenca të tilla, atëherë po bëhet një kamuflim me këtë bashkëpunim rajonal. Ti po flet sikur pjesëmarrjen nënkupton vllaznim bashkim me Serbinë. Ai nuk nënkupton. Nënkupton mbrojtje të interesit Kosovës, përfaqësim ndërkombëtar të Kosovës. Kjo është, Kosova nuk duhet ta lëshoj këtë rast, duhet nëse Kosova në këtë takim, ku janë 6 përfaqësues, i ka 3 miq. E ka Maqedoninë, e ka Malnezi, e ka Shqipërinë. Serbia ka vetëm një gjysmë zë të Bosnjë-Hercegovinës, edhe pse është shteti më i fuqishëm. Prandaj nuk duhet lejoj Kosova që 3 miqtë e saj me ja marr Serbia. Me ja fut në një iniciativë dhe mu do tani mjafton ky mesazhi që janë 5 flamuj kombëtar aty dhe mungon flamuri i Kosovës. Kjo është Po si mund të bëhet një Schengen ballkanik pa pjesëmarrje gjitha shtetet e Ballkanit? Po bëhet thjesht pa pjesëmarrje. Si mund të bëhet? Po bëhet izoluar edhe Schengeni evropian, nuk janë gjitha shtetet evropiane. Janë ato që janë. Edhe këtu bëhen 5 shtete, edhe Kosova metet një oazë izoluar edhe më tepër. Të gjitha reagimet e odave ekonomike, njerëzve në politik janë shumë kundër kësaj ideje. Ish kryeministri Mustafa ka thënë se ideja për këtë mini Schengen është Jugoslavia e re. Kaq larg ka shkuar. Po mirë mund të edhe subjekte tjera politike, edhe presidenti tha që nuk ka shkuar atje, ka dhënë arsyeën pse nuk po shkon, sepse ka quajtur projekt dëmshëm për Kosovën. Nuk po e kuptoj se çfarë mund të marrë Kosova. Nuk ka shkuar sepse atje në fakt nuk e kanë ftuar në Subotic. Pse ka shkuar Edi Rama është problemi i tij, na tani Edi Rama nuk është kryeministri i Kosovës, është kryeministri i Shqipërisë dhe ai përgjigjet para qytetarëve të Shqipërisë, para atyre që e kanë zgjedhur atje. Nëse do të isha si qytetar i Shqipërisë, do të thoja mos shko. Nëse shkon Kosova, mos shko as ti. Po tash nga pozicioni i qytetarit të Kosovës, atij s'mund mi kërku llogari.
Ne mujmë kërku llogari vetëm institucionet të Kosovës dhe duhet e kemi ndjem për obligim i thonë që nuk guxojnë me lanë Kosovën mu anashkalu. Nuk guxojnë, nëse japët mundësia duhet me bëj shmos, edhe nëse seftojnë, për shembull, nëse sefton e Roma, duhet me thirrë të miqt të Amerika, Anglia, Gjermania, me thonë qërë me kjo idiotës për na thirrë. Neve e jo, a e thë del publikisht do t'i thras, edhe ta thonë, janë, as do të shkojmë. Thuti që bota si ideja është se çfarë na duhet një mini Schengen ballkanik kur po ne po luftojmë për pas liberalizim vizash në Evropë, ku po kërkojmë treg evropiane, kemi ceftën që nuk di se çfarë mund të hyjë në punë. Ti po kërkon me të liberalizu vizat për Evropë, anonën tjetër, për shep para syve tu ka të luhet loja me të mbyll, me të izolu. Domethënë Serbia po dëshiron që ty. Pse duhet më bëj pjesë e lojës për më mbyll? Jo, po nuk duhet më bëj pjesë e lojës, po duhet me luftu. Ne duhet me luftu që mos më mbyll. Na duhet, mendoj që duhet synuar Schengenin evropian, jo Schengen ballkanik. Kjo për neve nuk na konvenon. Kjo mbetet kërkush s'puna. Dhe tregu i përbashk nuk mund me funksionu pa lëvizje të lirë dhe pa liberalizim për Kosovë. Paradoks, sepse e ke ceftën, e kemi son, nuk di çfarë duhet. Energjia jonë dhe mendoj se Edi Rama ka hyrë në kurth të Serbisë dhe po i shërben ndoshta pa vetdije. Po ja që ka hije dhe Zaevi, ja që ka po hije dhe ata nuk e kanë probleme për shembull se nuk është ndryshe raportet e Zaevit me Kosovën, ndryshe janë të Edi Ramës me Kosovën. Besoj se na jemi shqiptar. Po mirë jemi shqiptar, me gjithat a i lunë politikën e vetë. Po nuk duhet të jetë politika vetë ndomë të Kosovës. Po ja që po lunë ndomë të Kosovës. Po nëse të vazhdojnë të merë pjesë në për mini Schengen atil që mendoj që s'mundën më realizu. Që s'mundën më realizu? Po, s'mundën më realizu. Mundën më realizu e këto nuk duhet Kosovë me mëndu e që nuk bëhet pa të. Mune po bëhet pa ju s'po jeni në gjendje me tregu se çka fitojmë. Kur që fitojmë? Heq absolutisht. Po rrezikojmë me humbë. Po sepse rrezikojmë u izolu, rrezikojmë me humbë. E kupton? Nuk do me thonë që në çdo proces ti duhesh me dalë patjetër rrëfimtar. Duhet me përcjell, nuk duhet me kuptu politikën ndërkombëtare si një gjë statike, po si një dinamike. Apo i bie kjo që me Schengen ballkanik ne po vetë kufizohemi duke mos kërku që t'jemi pjesë e familjes evropiane. Jo, po kërkus po na thot neve mos me kërku. Koncentrohemi në një projekt tjetër, zotë Spaju. Po, kjo do më thonë që na jemi zot që njëkohësisht mu koncentru në 2, 3, 4, 5, 100 projekte. Na po harrojmë, na jemi subjekt ndërkombëtar. Na jemi i njohur në më shumë se 100 kombe të botës si subjekt ndërkombëtar. Na duhet bëjmë politikë të jashtme. Jo të themi nuk duhem. Shikoni, veç duhet ju përkujtër, para 10 vite, akoma në muret e Prishtinës dhe të qytetet tjera, ka parola jo negociata vetëvendosje. Po duhet ju kujtër se nuk ka qenë vetëvendosja vetëmje kundër negociatave në fillim. Ka qenë edhe LDK-ja, edhe Alianca, madje edhe vetë PDK-ja, thoshte Hashim Thaçi, na duhet se po na detyrojnë ta miq ndërkombëtar, se janë interesi joni negociatet me Serbinë. Në fund, mas 10 vite, vonë në aranjitonat në vend edhe tash këtë klasa politike, po thonë, po, dialogu është prioritet, na duhet me, sepse ikjen nga dialogu, neve na dëmtonte, na izolonte. Ti do të thush ka përfitum na. Nuk përfitum, nuk është e përfitum. Po, mos në këshin detyru këta miqtonë, mos në këshin fut met në krye me qykë zorit, ne dhe tash këshin qenë... Ideja është kjo, të ajo ideja është kjo qëfar e tha Lavdimi, nëse me të vërtet po bim në kurthin e dikujt me ose pa dashje, në mënyrë që të komplikohet edhe më shumë, gjendjen e cilin jemi. Po them që po bim. Ne po bim, por ju e përmendet edhe... Në kurthin e kujt? Vučićit. Duke mos marrë pjesë. Duke mos marrë pjesë. E nëse marrin pjesë, çfarë i bën? Nëse marrin pjesë, nuk do të me shku me kap për qafe Vučićin atje, po do të me mbrojt interesin e Kosovës. Pjesëmarrja nuk do me thonë, veç hajde si me shku si hot aty. Mirë, po në këtë proces... Nëse na s'kemi, na po pretendojmë
që kemi politikanë të cilët e mbrojnë interesin e Kosovës, për që ata kanë votu njerëz dhe kanë matë, ky ose ai ose tjetër se cilë kanë shpreh opinionin e vet, me pas se kush më së miri mund ta mbrojë interesin e Kosovës. Dhe thash, nëse nuk është i zotja Albin Kurti me shku me mbrojt interesin e Kosovës aty, nëse ai don më struk në Prishtinë aty në zyrën e vet edhe veç me çu atje si Enver Hoxha që e kritikon të imperializmin amerikan e ato sovjetik, atëherë në Kosova përfundon si Shqipëria Enver Hoxhës. Po duhet me marrë pjesë, duhet me angazhu, domethënë dhe duhet me i stopu proceset të cilat shkojnë në dëm të Kosovës. Na po shohim Palmer ka thonë mirë është me bo këto Schengen Ballkanik. Ai tjetri po Bashkimi Evropian, po ashtu po the. Kush më pa, kush që po na detyron dikush me bo. Po nuk na detyron se kush dialogun me Serbinë. Po nuk mundet me shiko, nuk detyron. Mos u nervozoni. Çush me detyrua për interes tonën. Po nuk është në interesi jo, nuk është me humb. Atëherë duhet të kemi na kushtet tona. Po pikërisht na duhet me pa rrezikun, na duhet me vlerësu që kjo është rrezik që na mo izolu prej. O, zotë Spaju, ish kryeministri Mustafa ka quajtur projekt për një Jugosllavi të re. Ka përfunduar ajo kohë? Ka drejt në këtë, por jo në qasën që na s'do të marrim pjesë. Nuk do të jemi këtu, ka drejt ai ka folur për synimet e Vučićit. Synimet e Vučićit janë me bojë Jugosllavinë e re, janë me bom izolu Kosovën. Synimet e Vučićit janë me nejt sa më larg Kosova me nejt sa më larg BE-s, mirë po na gjithë shtetet ballkanike kemi synim më bë pjesë e BE-s. Jo mu zëvendësu me mini Schengen e ballkanike. Apo organizon ti, pse ti a jetu organizu Kosova, tu i thirë ta 5 liderët e vetë dhe tu e lonë atje kikrik vetëm Vučićin, Beograd e tu kritiku idenë, apo Edi Rama nuk duhet bëhet pjesë e këtij mini Schengen e ballkanik. Ja që u bo, se Edi Rama kur shkësh në Tiranë, atje në emision kur shkësh në RTK ose në Top Channel ose ku do në Tiranë, atër thuj Edi Rama vetë faktin që ka pranu me shkuë. Pse mund ta thotë edhe këtu? Pse mund po sepse na këtu po na është me interes na me ndërtu qëndrimin e Kosovës. Po mirë, ky po flet qëndrimin e vet se si e mendon. Po mirë, na qëndrimin e jo me dhon mend Edi Ramës. Kemi të drejtë ta kritikojmë Edi Ramës, po japim mend. Ne kemi të drejtë, atë dhe gjithë secilin është drejtë e tij ta thotë. Kritikën ndaj Edi Ramës nuk duhet. Po Edi Ramas na kursen neve gjithë dhe kazana na quhen me fjalët më të ndyta të mundshme, kështu që po ne nuk jam të kursye. Atë po ne nën kritikën për Edi Ramën nuk bën me e mbulu me vështësinë ose infantilitetin e leadershipit nuk po shpreh. Ky po jep argumentet pse sipas tij është i dëmshëm o zoti Spaju. Që ti thua jo na asjemi edhe na ju bëni çka doni ju atje 5 vendet e ballkonit. Na nuk e përkrojnë. Kjo si pas gjykimit tuaj. Po pse që ka ndodhë? Që ka ndodhë me qëndëmi? Po mirë dojnë të jepë vendimin e vetë. Po për më shumë, zoti Rama po më interesën këtë, po thotë është obligimi marrë nga procesi Berlinit. Kjo që kemi marrë për mini Schengenin ballkanik. Po jo, nuk është problemi të obligime që janë marrë nga procesi Berlinit, po zoti Rama në bashkëpunim me palën kosovare, lider kosovare, duhet me shikua dhe interesat e Kosovës në këtë iniciativë rajonale. Edhe ky partneritet në rritje ndërmjet Shqipërisë edhe Serbisë po bën që ulëheqësit serb të largohen nga mosmarrëveshjet që kanë me Kosovën. Edhe sepse ata çdo kanë kërkuar zgjidhje serbo-shqiptare. Po, kanë kërkuar vazhdimisht zgjidhje serbo-shqiptare dhe kjo është synimi i tij. Edhe në këtë drejtim po i ndihmon dukshëm Edi Rama. Ai nuk duhet shërbej, domethënë me këtë çështje ti nuk duhet të shërbej ndoshta verbërisht palës serbe, po duhet të koordinohet me palën kosovare. Kam dëgjuar lloj-lloj kritikash për këtë projekt, por këto kritika nuk sjellin alternativë, por nisin nga status quo dhe e shkuara. Çfarë na pengon që 2 milion turistë vizitojnë Beogradin, të kenë akses të shpejtë dhe të menjëhershëm në mrekullitë e natyrës në Shqipërinë dhe në Maqedoninë e Veriut. Na pengon vetëm birokracia dhe pengmarrja e historisë, të bashkojmë pjesë tona të ofertës për të bashkëpunuar në funksionin e rritjes ekonomike, të punësimit dhe të hapjes së integrimit. Kjo është deklarata e zotit Rama, por shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, maqedonasit,
malazeze dhe tjeret, nuk besoj që e kanë ai të lashet madhe me shku në Serbi ose kudo tjetër. Nuk na pengon asgjë 2 milion turist me ja çu Serbisë, po sa turist na vjen Kosovës. Na kemi pas asnjë, domethënë. E dyta kemi pas marrëveshjen e CEFT-s, Kosova ka qenë pjesë e saj dhe çka kemi përfituar në kodër saj. I kanë përfituar këto ekonomitë. Po pret që e Roma me mbrojt interesin e Kosovës. Po do obligim zoti Spahi. A o Kosova shtet i pavarur dhe sovran ajo? Kjo pyetje. Çfarë mas pari, nëse është përzirën punë të brendshme, ai mbron interesat e qytetarëve të Shqipërisë. Në Shkup në vite më parë ka thonë se do të jem gardian i gjithë shqiptarëve në Ballkan. Po çka thot, po çka është e thirrur? Se ai për mua si qytetar i Shqipërisë, po, është kryeminist i vendit tim. Po për mua si qytetar i Kosovës, ai është një kryeminist i vendit fqinj. Edhe nuk ban kurrë ka drejt me dëmtu Kosovën. Po, nëse ai dëmton Kosovën, janë institucionet e Kosovës e qytetarët e Kosovës që duhet ta mbrojnë. Ja dhanë përgjigjen e duhur, nuk bëmi pjesë e iniciative tilla që na dëmton. Po që ky është qëndrimi o gabim. Po, ata duhet me po dhe me reflektu në këtë situatë. Dhe me thonë, po na dëmton neve, çka jetu bo? Mirë dhe i ke thonë, po na dëmton, po ai që s'po ndëgjon. Ai po më shkak turizmit, Shqipëria do të lëvë dibërtë. Po do më ia çu 2 milion turistë Shqipërisë, sa harron që i ka 1 milion turistë Kosovës në Bregdetin e vet. Ne më sa ço merr vendim që nesër mbylli Avkufinin thonë. Po jo nuk ja mbyllim, edhe nuk mundet me pas. S'keni më shkuën në Bregdet Shqipëri. Ai je vend sovran. Si Ramushi që ja ka bë Serbisë, thonë s'ki më shkuas në. Kjo është një dyftyrsi, nuk mund të me pas integrim rajonal kur që taks. Qa e komendu, në rrasë e ideja, ka të drejtë zoti Hamidi, sepse më kemi po 2 vete. Jo, janë 10 euro taks rrugore, zoti Spahi. Edhe po flet për integrim rajonal. Paradoks brenda llojit. Kjo është paradoksale kjo. Kjo është paradoksale. Po kjo ngarkon ende më shumë. Se qytetarët e Kosovës janë ata që lutojnë më shumë Shqipëri. Qytetarët, prandaj Kosova duhet me bë politikën e jashtme konform interesave të saj. Duhet me këshu me hapë sa ma shumë fronte, jo me mbyll rrugë vetit. Nëse ideja e Schengenit ballkanik avancon, nëse iniciativa se ideja avancon pa Kosovën, kjo do t'jetë katastrofë për Kosovën. Nëse është Kosova brenda, Kosova mund të dëmtohet. Jo që nashtë s'mund të përfitoj kuqe, po mund të dëmtohet. Që po i bien se cilin variant do t'jemi dëmtuar. Po pra, sepse ai ta ka vjedhë idenë. Në vend që ti idenë e ke pas, kjo është njësoj bre, ti ke pas pushkën dorë qëtu, edhe ai ta ka marrë pej dore, edhe tash po të rrezikon me të vrarë ty. Unë thash, idenë e Schengenin ballkanik, në mes Kosovës, Malezi, Maqedonisë, edhe Shqipërisë. Jo, dhe Serbin fut e këto. Jo se kam fut atëherë. Po jo, s'ka si të bëhet. Po nëse do ta bënte për shembull Kosova këtë ide, qysh atëherë, ose qoftë edhe tash para vitit 2016, kur e ka një Serbia më marrë këtë punë, atëherë ti i kishe thirr këta katër, nuk i kishe thirr Serbin fare. Nëse don me mjoft, thras edhe ty, po jo, na po i kemi muhabetet këtu. Tash ai ti ka marrë me këtu, ai ta ka marrë Maqedoninë, Malin e Zi, Shqipërinë, edhe ti kemi me gishtat gojë, tash po thua, ani, jo, na s'dojmë, po kjo është mendësia në Verhoqës. Ai s'ka qenë gjeni me realizue marrëdhënie multilaterale, edhe ka ngeli izoluar. Na nuk guxojmë me mbetë izoluar, nuk guxojmë, na duhet me mbrojt interesa. Të izoluar jemi, po... Jo, po, na po rrezikojmë më izolu akoma më shumë. Mirë, sepse po më shkruajnë për pjesën e parë të emisionit çfarë kemi folur, ka njerëz që e njohin kushtetutën mirë dhe më kanë dhënë shpjegimet e tyre, dhe po thonë që secila qeveri që konsiderohet kushtetuese duhet të ketë edhe vota të shumicës së komunitetit serb të përfaqësuar në kuvend. Të përfaqësuar? Të përfaqësuar në Jo, kjo është vetëm një... A bën vetëm ta është qarë? Gabim e po. Një sekund, që po thotë nëse lista serbe i fiton 10 mandate, nëse i fiton 10 mandate, gjithsesi duhet me kushtetut, ata të jenë pjesë e qeverisë. Dhe po thotë... Nëse se fiton 10? Nëse nuk i fiton, pastaj është çështje, po janë përfaqësuar, duhet të paktën të marrë miratimin e tyre. Duhet të marrë miratimin e tyre. Dhe nëse Nisma Kalon Pragun i merr 3 deputet vetëvendosjes, jo 2. 3 deputet. 3, një LDK-s, një PDK-s dhe një AK-s, që bëjnë 6.
Realisht, do me thonë gjatë ditës u përmend që 2 vetëvendosës dhe 2 LDK-s. Mirë po, me gjithat, edhe mi marë 2, prape vështirëson pozicionin që pa Nismë nuk ka matematika për formimin e qeverisë së re. 3, do t'jetë dhe ma vështirë për vetëvendosën, sepse do të zbres nga 32 në 29 deputet, ndërsa LDK-ja 27 deputet. Do me thonë 29 dhe 27, 56 deputet që në qëfar do kombinimi vynë me qenë edhe Nisma pjesë e marrëveshjes për koalicionin e ri qeverisë. Dhe shto këtu edhe problemet me listën serbe, nuk do t'jetë e lehtë, nuk di nëse do të mund të ndodhë Me listën serbe, këtë vit. do me thonë nuk janë të obliguar me bo marrëveshje koalicioni. Mi ando një ministrinë në qeverinë e re të Kosovës po s'ka nevojë më varë si kur herën e kalume në mandatin e qeverisë Haradinaj, kur kanë qenë vetëdimtare votat e listës serbe në kuvend, dhe kur janë detyruar me orë të tëra mi prit derisa të vinë ata prej Beogradit me votu qeverinë e re. Tashmë është ndryshe, partisë shqiptare kanë shumicën, lëvizja vetëvendose LDK-ja dhe Nisma, një ministrinë qeverinë e Kosovës është mirë të ndahet për listën serbe, por jo dhe të ketë marrëveshje koalicioni me ta. Vetëm një shpjegim, profesori Imazh Baraliu, që është profesori i kushtetutës, e ka thënë shpjegimin e tij, duke thënë që qeveria mund t'i kërkoj listës serbe që ta emëroj ministrin 1 herë, 2 herë, 3 herë. Nuk e emëron, nuk ka asnjë obligim kushtetues që ta lus prap dhe mund të operoj në forma tjera. Kështu mund të zgjidhet problemi. Po është edhe kjo në kushtetut se mundova me downloadu pas ke internetu. Kushtetutën, aty janë 2 nene që bëjnë fjalë, domethënë paraprakisht thotë nëse zgjedhen nga parlamenti. Domethënë nuk ka nëse zgjedhen nga parlamenti në qoftë edhe një, domethënë, atë nuk ka nevojë me kërku miratimin e shumicës. Nëse zgjedhet jashtë parlamenti, atëherë që do të thotë, nëse lista srpska i merr 10 veta, atëherë kushtetuta obligon që ministri me qenë nga lista. Nëse nuk i ka të 10-at, nëse atëherë mund ta bëj dikan atë që është një, domethënë. Faleminderit shumë që ishin sot me mua. A u kryo? Po u kry. Ka shkuar minuta, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miq të nderuar, kjo është e pjesa e parë e imazhit për sot, ne që duken pak minuta, por janë fiks minutat e paraparë në dispozicion, por temat ishin mjaft interesante. Do të ketë pak marketing e promo në pjesën e dytë, me ju do të jetë kolegja ime Aida Gashi Osaj. Qëndrojmë ne.